sigurisht ka që viti sukseshëm, por që unë nuk ndihem 100% e plotësuar. Qofse nuk do të kishte qenë ai dëmtim, mund të kishim një kohë edhe rekord, por edhe një renditje më të mirë. Patjetër. Që përpara deklarova, e dija shumë mirë, domethënë se ku mund të isha, patjetër që duhet isha ke koha 9 minuta 5 sekonda këtë vit. Kështu që kjo është arsyeja pse jam optimiste për vitin tjetër, sepse e di që nuk kam mundur dot të jap maksimumin. Marrë kam qenë shumë e mërzitur dhe ditët para se tu nisi e shpesher, i thoja qofte dhe këta një tim që nuk dua të vi, dhe me thënë unë presi diçka tjetër, nuk mund të vi, unë e kam kalur atë shumë vite, pjesë që t'esh për qënë aty. Nuk e kisha planifikuar dhe më ligën e Zyriut, mëftuan, për njerë që dua të shkrej pa tjetër, dhe me thënë sepse unë dje, dje i shgënjim, po që ishte shgënjur me vetën time që isha lodhur ka shumë, edhe që në momentin që unë nisa pastaj, garën, e kërkoja me se zbën atë rekord, por nuk bëhen dot premtime. Thjesht di shumë mirë që po shkojnë gjërat mirë, unë do të përmirësoj në kohë. Pastaj kjo kohë që unë do të përmirësoj, a do të jetë për të sjellë medalje patjetër që është ëndër shumë e madhe për çdo sportist besoj.